Vecë se në bashkimin Europian, por edhe në shtetet e bashkuarat Amerikës do të ketë një vit zjedhor, duket se 2024 do të jetë një vit zjedhor edhe në Kosovë. Në retrospektiv, filozofi dhe intelektuali Kosovar Shkëllzen Mali që vjërson se qeveria e Kosovës dhe Krye Ministri Albin Kurti. Për gati tre vjetë në ekzekutiv, nuk kishte një struktur, por as edhe kapacitetet të mjaftueshme ka drejovike për të organizuar qeverisje efikase në shumë sektor vital për mirëqënjen dhe zhvillimin e Kosovës. Purti si pas malicit, ndo që politika hibride improvizuës e shumë të dëmshme për ekonomin dhe politikën e jashtme në dialogun me sërbin, pa rezultate në sektorin e shërbimeve publike si në arsim shëndëci. Përveç dështimit në qeverisje, publicisti Maligi konsideron se qeveria e Kosovës me voton populore më të madhe ndo njëherë që nga lufta, zbuloi vendet të bashkelura më parë duke u konfortuar me fuqit aleate politik e cila rezultoi me masan dëshku e se ndaj vëndit. Ndonë me vones dhe me pasoja Maligi ka theksuar se Kurti t'i gjatë rrugës u bindë se Kosova s'mun të ecë për para pa bashkrenditjen e bashkimit Europian dhe shtetëve të bashkuarat të Amerikës. Qeveria kurit u kryua si qeveri populiste për nga një shumicë e madhe. U votuan për 50% e lektoratit, por kjo shumicë ishte pjellë një mobilizimi negativ si vot kunder pushtetit e vjetër dhe o për program të qartë këndjeles Albin Kurti ndoqi që politika hibride e improvizuese, shumë të dëmshme për ekonomin, politike në jashtë në dialogun me Sërbin, pa rezultate në sektorin e shërbimeve publike si në arsim shëndëci, por si populist shfryzoj disa sentimente të masave për pëlluritet dhe favore mashtruese gjë që Kosovën e konfrontoj me fuqit aleate dhe si pasoj qeveria e Kosovës undërshkua me sankcione që ende nuk janë hequr. Si pas ma më në fund edhe pse me vones, kur t'ju bindë se nuk mund të ecë për para pa bashkërënditjen e bëhez dhe shëbave, u pajtua me planin Franco-Gjerman, u bë garant për asuacionin e komunave me shumit serbe që e kundër shtonin ashpër, e pranoj dhe marveshje në ohri dhe pati fat që ndodhi sulmi terrorist në Bajnsk, ku pa vlera e aliancës së natos dhe se jemi aktualisht sovran si shtetë nëse veprojnë me kokën tonë. Ka theksuar ma liqit si pas të cilit në momentin që do të aprovoj dhe draft statusi i asociacionit të komunave me shumit serbe dhe pastaj do të filloj pavones, shtes edhe zbatimi i marveshje së Bruxellit dhe Ohrit, derivati propozimit Franko-Gjerman, problemi i veriut të Kosovës do të kaloj në një faz tjetër më premtuese dhe më sëqaruese. Me gjitha të situata nuk është ajqbar dhe zi, pasi si pas maliqit për blokimin e rrugës drejt progresi do të punojnë forcat obstruktive me qëllim prishjen e planit.